Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionin Jeta në Kosovë. Në këtë program të parë pas zgjedhjeve të dhjetorit, do të mund të shihni një analizë interesante për rezultatet e zgjedhjeve të bërë as nga analistët e shumë që jemi mësuar duke i parë në ekranet tona, e as nga fituesit të cilët po marrin shumë hapësirë të ekraneve tona në këtë javë. Ne kemi vendosur të intervistojmë humbësit apo 5 ish kryetar të guximshëm që kanë vendosur të dalin, të reflektojnë dhe të flasin lidhur me atë se pse mendojnë se i kanë humbur këto zgjedhje. Këta 5 ish kryetar i kanë intervistuar kolegu im Muhamet Hajrullahu dhe mund t'i shihni në vijim. Mirë po para asaj të shohim një herë njërën prej intervistave që e kam bërë unë me ambasadorin amerikane Tracy Ann Jacobson dhe para kësaj një analizë të kolegut tim Mehdi Mulaj lidhur me rezultatet e zgjedhjeve dhe atë se çka kanë pa monitoruesit e birnit në ditën e zgjedhjeve kur ishin të shpërndarë në teren. Ta ndjekim reportazhin e kolegut tim Mehdi Mulaj. Zgjedhjet lokale për balotazh, që u mbajtën më 1 dhjetor, janë vlerësuar si kryesisht e qeta, përpos disa incidenteve të vogla, të cilat nuk e kanë dëmtuar procesin zgjedhor. Misioni i Bashkimit Evropian në Kosovë për monitorimin e zgjedhjeve e ka vlerësuar pozitivisht procesin zgjedhor të balotazhit, me theks të veçantë koordinimin institucional për mbarvajtjen e procesit. Raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar të komunave me 1 dhjetor në 25 komuna u zhvillua në një ambient të qetë. Në shumicën e komunave dhe garuesit patën mundësi që të bëjnë fushat pa pengesa. Megjithatë, në disa vende janë vrejtur tensione, përfshi edhe në disa komuna me shumicë serbe, ku kishte pretendime se ishte ushtruar presion ndaj votuesve. Për dallim nga raundi i parë, në komunat veriore me shumicë serbe nuk u vrejt fushat kundër zgjedhjeve. Misioni ndërkombëtar NMO për vëzhgimin e zgjedhjeve ka thënë se zgjedhjet i kanë plotësuar shumë standarde ndërkombëtare, por ka shfaqur shqetësimet për disa incidente. Raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetar të komunave në Republikën e Kosovës ka përmbushur shumë standarde ndërkombëtare për zgjedhjet demokratike. Ndonse disa çështje të identifikuara që në raundin e parë të zgjedhjeve shkaktojnë brengosje, siç është keqpërdorimi i burimeve shtetërore, blerja e votave, votimi familjar dhe dhuna në disa vend votime. Sikurse në zgjedhjet e raundit të parë me 3 nëntor, po ashtu edhe në garën për balotazh me 1 dhjetor, ekipet e birnit e kanë monitoruar nga afër procesin zgjedhor. Gjatë monitorimit, ekipet e birnit thonë se procesi në përgjithësi ka shkuar mirë, përpos disa incidenteve të cilat janë raportuar. Unë bashkë me ekipin e birnit kemi qenë në vëzhgim të zgjedhjeve me datën 1 dhjetor në komunën e Vitis, ku marë përgjithsisht situata ose votimet kanë shkuar qetë me përjashtim të 2-3 rasteve. Rasti kryesor që e ka përshkru 1 dhjetorin në komunën e Vitis ka qenë në fshatin Tërpez, pikrisht në shkollën fillore 7 shtatori, ku kemi pas një arrestim të një komisionerit të Partisë Demokratike të Kosovës, ku policia e ka vlerësu se ky komisioner ka bërë keqpërdorim të votës dhe me urdhër të prokurorit kujdestar për komunën e Vitis, komisioneri i Partisë Demokratike të Kosovës është ndaluar për 48 orë. Në balotazhin e mbajtur me 1 dhjetor, kolegu im Petrit Kryziu dhe unë kemi vëzhguar në qytetin e Prizrenit dhe të Dragashit dhe në përgjithësi procesi ka shkuar mirë. Në fakt gjatë ditës kemi pasur 2 informacione për 2 ngjarje të ndara në Prizren. Kemi shkuar në vendin e ngjarjes, kemi verifikuar ato informacione dhe konkluduam se nuk ka pasur ndonjë shkelje ligjore. Kemi vizituar disa qendra të votimeve, si në Prizren dhe Dragash. Ato ishin hapur me kohë dhe procesi kishte filluar normalisht. Ndërsa gjatë procesit të numërimit të votave kemi qëndruar në shkollën fillore Abdyl Frashëri, në lagje Ortakoll të Prizrenit, dhe procesi numërimit ka vazhduar shumë mirë dhe shpejt. Gjatë kohës sa kemi qenë duke monitoruar në qytetin e Gjakovës, nuk kemi pasur raste shumë të mëdha përveç një rasti që kemi pas në lagjen Kolonia, ku kemi pas një informat që aty po i detyrojnë me zërë me dalë me votu
një person po i detyron disa njerëz të komunitetit rom ashkali egjiptian që më dalë me votu me zër për një individ të caktuar. Në lagjën kolonia kanë dalë, na kanë pengu gjatë orarit punës, edhe me njëre kemi thirrë policia ka vepruar në mënyrën më të mirë të mundshme, e ka arrestu personin edhe prokuroria ka vendosur që ai person me qenë në mbajtje. Përgjithsisht në pej ka qenë shumë mirë, ka votuar shumë qetë qytetarët, ka pas grupacione të ndryshme në jashtë qendrave votimit, po që nuk janë pasje si as tension ose diçka e tillë. Raportime pej partive ka pas tek tuk që ka tensione, por çdo herë kena qenë vend ngjarjes nuk ka pas ndonjë tension. Gjatë procesit numërimit kena pas një problem, monitoruesi i Birnit nuk është lënë në qendrën në Ramisadek, në qendrën 1704C, realisht në vend votimin 04R, në të cilin nuk është lënë me ndajt në gjatë numërimit. Problemi sipas kryesuesit është se nuk ka qenë gjatë gjithë ditës aty monitorim, por siç dihet sipas rregullave vëzhguesi akredituar mund të rri edhe domethënë mund të qëndrojë aty, por do të jetë para se të fillojë numërimi. Unë së bashku me kolegun tim, Valer Saliu, kemi qenë edhe kemi monitoru procesin zgjedhor në komunën e Mitrovicës së Jugut. Sa kemi vrejta ne atje, nuk ka pas incidente mjaft serioze të cilat do ta kishin dëmtu seriozisht procesin zgjedhor në balotazh ditën e votimit. Janë shënuar disa incidente, përfshirë këtu arrestimin e vllajt të kandidatit të AKR-s për kryetar komune të Mitrovicës, i cili është zënë me armë zjarri afër një qendre të votimit. Po ashtu në një shkollë tjetër në tuneli i parë në një fshat afër Mitrovicës, janë arrestuar 2 komisionerë, njëri i PDK-s dhe tjetri i AKR-s, për shkak se janë kacafyt mes vete, mirë, po nuk ka pas rrahje aty, ka pasur vetëm fjalosje. Po ashtu një person tjetër është arrestuar në Mitrovicë për shkak se është paraqit me një ID të rreme dhe ka pretenduar me u fut në një qendër të votimit si vëzhgues. Përndryshe gjitha këto raste janë proceduar në polici dhe personat janë marrë në pyetje në polici, disa prej tyre kanë qëndruar në paraburgim deri kur është kry procesi zgjedhor, dhe këto kanë qenë incidente të cilat janë shënuar në Mitrovicë. Në zgjedhjet lokale 2013, qytetarët patën mundësinë që të votojnë në 38 komuna, duke përfshirë edhe ato në veri të Kosovës. Prej këtyre komunave, 13 sosh zgjodhen kryetarët e tyre qysh në raundin e parë, kurse 25 të tjera u desh të shkonin në balotazh me 1 dhjetor për ta zgjedhur të parin e komunës së tyre. Kjo ishte çka kishim për të thënë monitoruesit tonë të zgjedhjeve. E tash me mua është Tracy Ann Jacobson, ambasadorja amerikane në Kosovë. Ms. Jacobson, welcome to our program. First question. Lately, the United States seems to be doing more advising than insisting when it comes to our internal affairs. Are things really changing, or things have remained the same behind the scenes? I came here at an interesting time in August of 2012, which was just on the eve of the end of supervised independence. And I think that really means something in Kosovo. And naturally, when Kosovo has achieved its full unsupervised independence, it's natural that embassies are going to have an evolving relationship with the government and the people. And I would say we're still very closely linked up. We still have great contacts, access, collaboration, but decisions are really up to the people of Kosovo to make. You follow this election closely. How do you explain the switch over from the review of 2010 of being an industrial fraud type of election to a largely free and fair one now? How do you explain this change? Well, I wasn't here in 2010, but I will say several elements came together to make a successful election. First of all, we had a new criminal code and criminal procedures code, which placed more emphasis on electoral fraud and gave greater penalties to those kinds of crimes. We had the police and the prosecutors empowered, engaged in that from the beginning, even during the campaign. I believe there's 17 indictments from December the 1st, and there were 8 arrests. I'm sorry, November the 3rd. There were 8 arrests on December the 1st. So that showed, I think, the people that it was being taken seriously. That gave the voters more confidence. The voters played their role. They came out in large numbers. And the political party leaders also committed to
supporting a free and fair process. So it was a great result for Kosovo all around. Apart from this, unë e di që ju kuptoni Shqip. Have you followed the election campaign? What have you noticed that was that strike to you, that was new, although you haven't been here before? I understand that. Patjether, we all have followed the campaign very closely. On election days themselves, on November the 3rd and on December the 1st, I had the privilege to travel around the country to visit dozens of polling stations, to meet the poll workers. I was very impressed by the efforts of the poll workers to be professional, but also the level of engagement in terms of the monitoring, not only from political parties, but also from civil society. For example, Democracy in Action, which my government supported along with the governments of the UK and Norway. So I think the monitoring effort was also a very important part of successful elections. And the quality of the politics and the campaign, what did you think about it? Here in Kosovo, there still is a tendency for parties, I think, to be based on personalities, maybe rather than political platforms, but that's evolving now. And I think one of the things that local people have told me is that candidates were more prepared in this election to speak about specific platform issues. For example, how they would spend their budgets if elected. The important thing now is for the elected candidates to follow through on those promises, to follow through on those platforms. Because if this election showed anything, it was that not only is Kosovo capable of conducting a free and fair elections, but that voters will hold their elected leaders accountable for the promises that they make during the campaign. Over 50% of the mayors in entire Kosovo changed, although the key result, the parties and how they run it up remained the same. Over 50% of mayors completely changed. What does it explain about Kosovo? Well, I think it explains that voters are interested in having a voice in how their municipalities are run. They want to be a part of setting what the priorities are. They want to be a part of deciding how the budget is spent. And they're going to insist on having that vote. What I hope it means for the future is that the elected mayors, the new mayors, or whether they're new or re-elected, will really listen to their constituents, really listen to their citizens, work collaboratively with the municipal assemblies, which are sometimes dominated by a different party, and work collaboratively to really make progress on the goals of the citizens in their day-to-day life on the ground. That's what municipal elections are all about. Now, on your personal Twitter, which I followed, you wrote yesterday that you are proud that the two mayors that have won, Mimoza Kusari and Shmend Ahmeti, are educated in the United States. One of them is in Vetvendosia movement. Not long ago, you complained that Vetvendosia injured you during a protest in front of the parliament building. Can you tell me what has happened in the meantime? Has Vetvendosia changed? I don't think it has. At least no one from Vetvendosia has communicated to me that they are no longer going to engage in the politics of physical confrontation, which I don't think is appropriate. I am proud of our U.S. government exchange programs. The Ron Brown Fellows Program has produced so many great leaders in the Balkans. And our educational exchanges here are a major part of what we do, both through the State Department's Public Diplomacy Office and an upcoming program through USAID that's going to literally send hundreds of Kosovars to the United States for master's degrees and advanced technical certification. I think this is a great part of our cooperation, and of course, whenever any of our alumni take on a responsible position, either in government or somewhere else in society, we're proud of that contribution that we've made. I'm going to push you a bit here because of the role that U.S. Embassy has had so far with this movement. Now that a member of this movement has become part of the institutions, I wonder, will you still not meet them because you don't agree with their politics, or will you behave like maybe the ambassador in Belgrade, who meets nationalist leaders, even though they are nationalist leaders in Serbia's politics? Look, I personally am happy to meet with any political leader, even if they have a radically different view from my own. That's not the problem. And Vetvendosia's sort of political position on the issues, while in many cases differs from our own, that's not the reason that I haven't engaged the senior leadership. The reason is because of this
the tactics of physical confrontation. But that having been said, my officers do meet with representatives of Vetfendosia. We do have relationships on the working level, and that will continue. And I hope that we get to some stage in the future where Vetfendosia will say we're no longer interested in physical confrontation, that we're going to adopt a sort of mature approach to our political aims, and then we can have a discussion of what those aims are. By mature approach, do you mean not protest in the parliament or outside? What do you mean? Can we go into more details? Everybody has the right to protest. I have no problem with peaceful protest. What I have a problem with is physically blocking access to the parliament. That's what happened to me. It was during a process of trying to physically prevent me from entering the parliament that the activists pushed me into a wall. That's not even the main story from that day, though. The main story from that day was them preventing the Speaker of the Parliament from doing his job by taking the microphone and occupying the seat. I don't think those are the behaviors of a mature democratic political party. On that day in particular, everyone who wanted to speak had the opportunity to get up and speak at length. That's where you have the opportunity to make your views known. It's a step too far to physically prevent somebody else from speaking. That's what I mean. Okay, this brings me to the other topic. Clearly we are pleased with our election, but in the meantime, have we allowed the internationals to twist our arm and give away half our country? And are we at the moment just too happy to see this? I'm talking about 9 municipalities having been won by the Serbian list, who has already declared that it does not recognize Kosovo's independence, it does not recognize Kosovo institutions, and it will not accept, one of its leaders, Christopher Pantic, declared yesterday, it will not recognize Kosovo's symbols and our prime minister as its own. His prime minister will always be Dacic. Well, I think we have to look at the overall context in which these elections occurred. There is an ongoing dialogue in Brussels. Prime Minister Dacic and Prime Minister Thaci will be there tomorrow to continue to discuss issues, including the formation of this association of Serb-majority municipalities. We don't know exactly what shape it's going to take yet. We're looking forward to seeing the statute that defines how this association will operate, but we do know that the association will be created within the law and the Constitution of Kosovo, and we do know that elections occurred within Kosovo law on the sovereign territory of all of Kosovo. So that is the main picture. That's the first time that that has ever happened, that they were Kosovo elections under Kosovo law, and that is the way the municipalities will have to operate going forward. But what did we get out of this? I realize that now we have Serbian institutions rather than having them separate. We might have them as a part of Kosovo, but Kosovo institutions. But at the same time, it worries me what is happening in the south, in places that have been institutionally, at least, integrated into Republic of Kosovo. Are we setting ourselves for a miniature version of what is happening in the north to happen in the south of the river, especially places like Gračanica and Novo Brdo join this municipality? Have we regressed the rest of decentralized Kosovo, which has not proven to be a bad example of decentralization? Well, I don't think so. We have to keep in mind that Serbia has supported health and education in the municipalities in the south as well, and that is allowed by Kosovo's constitution. It was envisioned under Ahtisaari, and it's been part of the dialogue that's been going on and the agreement that was signed on April 19th, which allows Serbia to continue to have a relationship with Serb-majority municipalities as long as the financial flows are transparent. And I think this is an important point because we know, especially in the north of Kosovo, that the non-transparent provision of funding has meant that a lot of the funding that should have been earmarked for health and education has gone to enrich individuals. And through a more transparent process, hopefully those funds that come from Serbia for health and education will actually reach the people that need those funds. But let me continue, if you'll just let me finish. With regard to the association, we don't know exactly, as I said, what form it will take, but we do know that it will allow municipalities to collectively exercise those responsibilities that are already under Kosovo law delegated to municipalities. That is the responsibility that they'll have. And maybe more, because as you said, we are uncertain. We have allowed for a dialogue to take place this long, and the only reason why we entered it was to integrate the North, and that is uncertain at the moment because we don't know
what the statute of the association occurs. We didn't get, what do you say to the critics who say that not only from this dialogue did we get visa liberalization, not only did we not get 5 non-recognizers to recognize Kosovo, but we also have uncertainty over how the association is going to look. But now we know they've got 9 winners inside Kosovo. What do you say to critics who think this is a recipe for a Trojan horse, a type of Republika Srpska within Kosovo? Well, I would encourage them not to panic. After all, we don't know what the statute is going to look like, but we do know that the association will not have responsibilities or executive competencies, if you want to call them that, beyond those which are already delegated. How do you know if we haven't well, seen the statute? This is something that has been agreed in the April 19th agreement, and a point on which I believe the European Union, which is facilitating this dialogue, has been quite clear, that the competencies are limited to those already delegated to municipalities under Kosovo law and under the Constitution. What do you envisage is going to happen previewing this to national elections? What happens when we get Serbian Citizens Initiative in MPs in the parliament? At the moment, they have reserved seat, 10 reserved seat, even before they get out of bed. With this result, if same municipal result, similar result, they may become one of the key parties, one of the biggest 5-6 parties in Kosovo. Having a Serbian dominated, a Belgrade-dominated party be a part of Kosovo's decision-making, central parliament decision-making in the future, what does this say for Kosovo? Well, let's back up from the hypothetical elections that may occur sometime in 2014 and look at what's going to happen now. We've got mayors from various different parties who are going to have to deal with municipal assemblies who have a lot of power in the municipalities, particularly over the budget, who are from different parties. It means that all of these mayors, whether they're from Srpska or from whatever party they might be from, are going to have to work as part of a diverse political spectrum. But the mayor has a lot of powers too. In our system, the mayors can get a lot of things through without asking the assembly. Indeed, they can, but in terms of who controls the budget process, who finally approves that, any mayor is not going to be able to act in a vacuum. And particularly, these elections showed that the mayors are going to have to be accountable to the populations that they've been elected to serve. And this is something that I want to point out here. I want to have a little switch about from the power of mayors to the responsibility of mayors, from the sort of focus on the elected official as an important person to their role in serving a community. That's, I think, a real key takeaway from this election for me. And that's going to be true of mayors from the Srpska party. It's also going to be true of mayors from PDK or LDK or AAK or Shpendak Medi from Vetvendosia. They will be responsible to the citizens. And I think that message has been really brought home in a new way by the number of changes that occurred as a result of this election. However, talking about the Serbian minority, should we admit that it has not shown the capacity to maybe make its own decision? In a sense, we formerly had SLS, which was viewed by its own population as a puppet party of Pristina. Now we have Srpska Lista, which is viewed from the way civil servants were made to vote in the north, is viewed as the puppet of Belgrade party. Should we admit that neither Ahtisaari plan that envisaged powers to minority that decides for itself, this is just too ambitious for this situation of the Serb minority in Kosovo? Well, I don't think it's too ambitious, and I would not sort of look at the situation in that sort of lens that you're describing it. We have to think of both Belgrade and Pristina as partners in a process of dialogue, as partners in implementing the April 19th agreement. Both Belgrade and Pristina have an interest in seeing that work, not only for the benefit of the situation on the ground, but also for their European aspirations. We know that Belgrade wants to start accession talks for the EU. We've seen that Kosovo has already started negotiations for the Stabilization and Association Agreement, which is a great achievement. Earlier you mentioned we haven't got this, we haven't got that. Well, yes. Stabilization and Association Agreement, despite the fact that there's non-recognizers, I think is a great progress, and that should be concluded, I think, successfully
sometime next year. So that is also an important step in Kosovo's further integration with Europe. Isn't it unfair, a little bit unfair? It's very minimalistic that we got MSA, but the fact that all we got out of it is the uncertainty of whether these municipalities will respect the law or not. We still don't know. We haven't seen it. And what Serbia got out of it is accession to the EU. Well, they haven't got They haven't got an accession start date yet. That is only going to be decided by the European Council on the 17th of December. And accession is a process. There are some 35 chapters that need to be open and closed. Each time you open and close a chapter, that requires the consensus and consent of all the members of the European Union. So the process of Serbia's accession to the EU is one that's rather complex and intense, and it also includes relationship with the neighbors, including Kosovo. So that's so this dialogue, you think, by the speak of it, is going to be endless, an endless dialogue to see how they behave with the 9 municipalities. It's a never-ending dialogue. I think dialogue should never end. I think countries that live next to each other, that share a border, must always be in dialogue. In terms of the EU facilitation of this dialogue, I think it's been very productive. And I think that both sides have agreed that elections and the association will take place and be created within the context of Kosovo law. That's already a big step forward. In terms of how long this political dialogue goes into, what shape it takes in the future, what form or who is facilitating it, you know, I can't say. But at the same time, I think it's an important improvement. It's something that I wouldn't have imagined before I came here, that you would have the prime ministers of Kosovo and Serbia regularly sitting down and making decisions and making sometimes painful compromises to improve the life for their people and to improve their European perspective. So I look at that as a positive. And possibly maybe go back on our already painfully negotiated decentralization package of Ahtisaari. I mean, we've been here before in terms of negotiating packages like this. So what do you say to the fact that we constantly have to compromise and give in, and actually some critics feel getting not much out of it? I think Kosovo's gotten a lot out of this dialogue process. It's gotten a lot further along in terms of normalization of its relationship with Serbia. The perception of Kosovo as a country on the international stage has been dramatically improved through this process. And as I mentioned, Kosovo got the Stabilization and Association Agreement. So I think those are all positive benefits. And I hope that we're going to see more positive benefits as we go forward into 2014. As we have better integrated border management, I hope that will open up the opportunities for more cross-border trade. I hope it will take an element of political risk away for potential investors who might have felt uncomfortable about coming here before, but now will see that this process of dialogue is a positive political development. So there are a lot of benefits to the dialogue. In terms of the price that's been paid, I would just reemphasize that when we talk about decentralization to municipalities, when we talk about the April 19th agreement, there are no authorities that are being delegated to municipalities beyond those which are already enshrined in Kosovo's law. Apart from the fact that this mayor now, one of the leading mayors, is declaring it will not accept Kosovo institutions and Kosovo symbols and Kosovo emblems. Isn't that a beginning of a quite a little dispute to have an opening for a type of Republika Srpska? I think it would be a mistake to pay too much attention to what politicians say immediately following an electoral victory. And I think we have to see how this process plays out. We'll have the meeting with the prime ministers on the 5th. I understand they'll probably meet again in December. And since both Belgrade and Pristina have committed that the structure of the new municipalities, the way the association will work, will be in accordance with Kosovo law,
That is the important starting point, and that's all the municipalities will eventually have to work on that I have a couple basis. of questions about which you just mentioned investment. That, rather than dialogue, is one of the key concerns. The economic underdevelopment of Kosovo is one of the key concerns of majority of population. I've seen you recently be in an inauguration of our national highway being opened. And I want to ask you about the government contract with Bechtel Enkan Consortium, which is not yet public. In the meantime, another state contract we have with the Turkish-French consortium in the International Pristina airport has become public. The civil society has been pushing to see the contract signed with Bechtel Enka, and when asked from the former Minister of Transport, he has said that this contract, it would be revealing business secrets. Nevertheless, does the U.S. government, I want to ask you in terms of, in principle, does the U.S. government allow secrecy over state road building contracts? How would you evaluate the non-publication of this contract and the need of the public to actually scrutinize and see this contract? Well, I really don't think that that's a decision on which the United States Embassy in Kosovo has a vote. This is up to the government and civil society to work out. I will say that the road is a fantastic project. It's won multiple international awards. It's a pleasure for me to drive on, and I really think it will help link up Kosovo in terms of people-to-people relations and also trade. Then what's the problem about making this contract transparent? Well, this is not a question you should be asking me. This is not in my area of responsibility. It's an American-Turkish consortium which has always acted in a manner that's very above board. They've made a proposal on the latest bid on Route 6, which I understand came 200 million euros under the competitor, and also received 20 points higher in terms of the technical evaluation. So I think they prepared a very good proposal. In terms of how those proposals are compared and how they are analyzed, that's really up to the government of Kosovo. This is, in terms of American investment, this is a contractor. It's an American company, but it's a contractor doing a service for our government that our budget is paying for it. But can you explain to me why we don't see more U.S. companies investing, foreign direct investment in Kosovo? What would it take for Kosovo to get them? Apart from what you said, the northern question, which may be encouraging, what else does this investor need for a foreign direct investment from the U.S. to grow? Well, there's a couple of things. First, we have to remember that most of the world is coming out of a financial crisis, and that investment dollars are short, and that investors are probably a bit more conservative with their investments than they were during the days when there was more money flowing around. So that's one thing to keep in mind. What Kosovo can do to improve its attractiveness as a destination for investment is to get a handle on the corruption problem and the perceptions of corruption, and enhance the capacity of the judiciary. We know that there's a backlog of cases, and the investors want to know that if they have a business dispute, they're going to be able to have it arbitrated in a quick and fair way. So these are two areas that would be helpful in attracting foreign direct investment from the United States and elsewhere, and these are two areas where we're also having a lot of our assistance with the government of Kosovo through Department of Justice, through USAID, through our Treasury Department. Has this process really made itself faster in the sense that you have been investing in the system for a while? The system has changed this year in hope that the cases will be much quicker processed, but as a result, have we seen much quicker progress? Well, I actually think we have. We've seen, for example, in the World Bank Ease of Doing Business report, for the last 2 years, Kosovo's gone up 39 places, which is a tremendous achievement. And I am happy to say that we had some small role in that through our Business Enabling Environment project. We've also... but not because of courts. We were talking about courts. I agree that that's what's happened, but in it's terms not of in the courts, we've helped the government to introduce alternative dispute resolution, which can help shave some of that backlog. We've also, through Department of Justice, worked with the courts on plea bargaining, which is a tool that we use in the United States to help manage the number of cases, and our support on the law of courts
the new law on courts, which came into effect this year, plus our continued training with police and prosecutors, I think is a reasonable contribution. And we do believe that we are seeing the results of that. We've now seen in Kosovo the first plea bargains. We've now seen the first confiscations of ill-gotten gains from crime. So that's progress. On the final topic, France recently announced the withdrawal of its troops in order to deal with commitments in Africa. What does the future hold for the U.S. troops, U.S. deployment in Bond Steel in particular? We're still strongly committed to the KFOR mission here. I think the elections have shown that KFOR can play a useful and stabilizing role in creating a safe and secure environment. I have had the opportunity to speak with General Breedlove, who was here for our Thanksgiving holiday with the troops. I speak regularly with Admiral Klingen, and I know that NATO as a whole is committed to having a presence in Kosovo that's appropriate for the conditions, and that drawdown will only take place when conditions raise it. And certainly that's the U.S. perspective as well. We are here, we're strongly supportive. At some point, I hope we reach a situation in Kosovo's development and the security situation that such a large international security presence will no longer be needed. But for now, we're committed. I want to ask you, from the standpoint of the U.S., how real is the threat of terrorism and Islamic extremism here? Because so far we haven't seen anything more from the Islamists here rather than thuggery, but the authorities have claimed that they have foiled terrorist plots. What do you think? Is there an Islamic threat in Kosovo? They did arrest 6 individuals last month who had apparently been planning terrorist activities, who had been collecting, engaging in the buying and selling of weapons. So I think that in itself is a sign that this is an area where we all need to be conscious. The government of Kosovo, the international community, it's not a unique problem to Kosovo, I don't think, but it is a problem throughout Europe. Regarding these arrests in particular, has the U.S. helped with information? This was an activity, as I understand, that was executed by the Kosovo police, and our assistance to the Kosovo police is based in terms of training. But this was a job that was executed by Kosovo, and it seems like they did a good job. Thank you very much, Ms. Jacobson, for being on our program. Thank you. You do talk even faster than I do. So, thank you. Kjo ishte që kishin me thonë Amerikanët për mu, edhe ma shumë po më interesant që ka kanë me thonë tonët. Më spesifikisht ish kryetarët e komunave, të cilët jemi mësu me i pa në shumë debate zgjedhore, tash e disa mandate edhe në debate pas zgjedhore. Janë këta ish kryetarët si Qemal Mustafa i Gjiljanit, Bajrush Ymeri i Novobërdës, Agim Aliu i Ferizajit, Palekaj nga Gjakova dhe Mehmet Krasniqi i Obiliqit. Të gjithë këta ishin kryetar në mandatin e kalum dhe nuk janë kryetar në këtë mandat. Të shohim se si po reflektojnë ata për zgjedhjet e dhjetorit. Zotë Qemal Mustafa, mirë se erdhët në Jeta në Kosovë. Mirë se vjetë. Qysh po ndijeni tash, kur zyrtarisht rezultatet preliminare e kanë shpallur kundër kandidatin tuaj, zotë Lutfi Aziri, si fitues. Çka ndodhi? Pse humbët? Janë shumë arsye për humbjen. Unë do të thosha që ajo më e madhja që është e nusi përbashkët në gjithë hapësirën e Kosovës, është dëshira përcaktimi i qytetarisë së Kosovës për ndrime, e që u pa në gjithë Kosovën, pavarësisht se kush i qeveriste komunat. Mendoj që kjo është për shkak të një frustrimi, për shkak të gjendjes ekonomike të familjeve tona, përgjithsisht, edhe për shkak të një perceptimi për subjektet në qeverisje, edhe për kryetarët, edhe për qeverinë, për partitë në qeverisje. Sepse tepër kohë gjatë, kuloreve, mediat, shoqëria civile, opozitat, e plasojnë gjithmonë të dhënën prej mëngjesit deri në mbrëmje vonë kur bim gjumë, që secili që është në qeverisje është hajnë, është i korruptum, është glabrus, e që nuk është e vërtet. Pse ju humbët në Gjilan? Jeni kanë sigur në fitore?
Unë kom qenë i sigurt fitore bazu në punën time, bazu në qëllimin e mirë, bazu në angazhimet e mia dhe strukturës time çdo ditë për këto 6 vite. Prej mëngjes deri në mbrëmje vonë, edhe shtuna dhe diellave. Ne nga unë thash, 2 komponente, gjendja ekonomike e familjeve, është perceptimi për partinë, për qeverisjen, bazunat që thonë, mediat, po thomë se i cëllën ditë, nuk kemi arrit kësaj me ju kundërvën, me mjetet e duhuna, me dërgu informacionin e duhun, të bollshëm, bile çdo 3 muaj ditë të sublimum të secila familje. Kjo është një mjet e madhe e komunikimit tim me qytetarin, me familjet. Partia ka qenë pak so pasive këtu, dega. Vjen kjo që edhe për shkak nashta të problemeve në degë që i keni pas? Ka qenë pasive dhe nuk ka arrit me e rujt relacionin, këtu e marrë edhe unë pjesën time përgjithësisë, sepse unë jam eksponent i lartë i saj, me familjet, me lagjet, me komunitetin. Dhe mandej kemi pas, do më thonë njerë një fashitje, në atë komunikim dikur kemi pas një proces zgjedhor të vënum, mas një 7 viteve, e që aj proces zgjedhor e ka trondit degën këtu, për shkak të se nuk është bon si duhet, nuk është monitoru si duhet, nuk edhe regulloria nuk ka qenë e duhun. Është leju që të vetë shpallën 4 kandidat për kryetarët të degës. Merreni me mend 4 lobime, 4 tërsi, 4 fraksione u ndërtuan shpejt për mrena degës në Gjilan, se i cila i lufton të 3 tjerat. Është kjo arsyeja kryesore ndërto pse keni humbur? Dhe jo, nuk po them kryesorja, po nëse mblidhen të gjitha këtu, janë mjaft. Bojnë mjaft. Edhe po them edhe komunikimi jo edhe i bollshëm, jo edhe i rregullt me qeverinë. Po zonë ato 3 vitet e kalume, ani pse kemi pas komunikim më të dendur gjatë procesit zgjedhor, tash në parti edhe sidomos këto 60 ditë ka qenë një komunikim shumë i dendur i kryeministrit, kryetarit partisë, i antarëve të kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës me Xhilanin. E kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë këtë proces, po gjatë fushatës, domethënë gjatë këtyre 60 Por ju po thoni jo edhe para fushatës. Po jo, edhe tollimi i investimeve ka qenë për këtë anë, edhe ajo ka bërë punën e vet, zvarritja e projekteve. Domethënë ma komplekse është humbja në Xhilan, edhe në Ferizaj keni me pa, edhe në Mitrovic, ka specifika, secila komuni ka specifika të veta. Mirë, po nënën tjetër kryeministri gjatë fushatës, zoti Qemal ka premtimet miliona investime në Gjilan. Mbi është thonë shifra për 120 milion euro që do të ketë investime në komunën e Gjilanit, por që se jo do të rizgjidhësh kryetar për të vazhduar projektet. As mjaftun këto premtime për me bind me votu njerëzit për juva? Po jo los. Sfarit ju them që premtimet për infrastrukturën nuk e joshin fort komunitetin. Nëse familjeve tona u premtohet që secila do ta ketë në 2 vitet e para të qeverisjes, po e zom, s'paku nga një të punësuar me një kontratë përhershme të qëndrueshme, sektorin privat ose publik, kjo është joshje ta shëtutje. Përndryshe, nuk ju bën ma familjeve përshtypje nëse u ke dërgu asfaltin, kanalizimin, ujësjellsin, nëse familjet nuk kanë të hyra mujore, nuk kanë të ardhura për t'i ushqy fëmijët, për t'i vesh mbathë dhe për t'i eduku fëmijët e për ta mbajtur familjen. Kështu që kjo nuk bën më shumë punë, ose rritja e kuptoj, e konsideroj jashtëzakonisht shumë për caktimin e kryeministrit, edhe guximin për me hy me i rrit pagat. Ishte 2 herë gjatë këtyre 2 mandateve të Partisë Demokratike të Kosovës, premtoj prap për fillimin e vitit tjetër, po veç me këtë rast ne bëjmë një punë të mirë, sepse i lumturojmë ata të cilët kanë kontrata në sektorin publik, arsimtarët, mjekët, shërbysit tjerë, civil, policë e tjera, po e bëjmë pa lumtun definitivisht atë stresën tjetër të madhe e cila ka mbetë e papunësume, kështu që do të vepru paralelisht me ngritjen e pagave kënej, duhet ndërtu kushte për punësim. A i kishë bërë këto analiza ma heret, apo tash janë këto analiza? Jo, nuk i kemi, po ju lës, kështu të copëzume,
të fragmentarizume si aspekte i kemi kap shpesh në parti edhe këtu në komunë, në debate, po kur që jemi ullë me bo një analizë të thukt, edhe me po vërtet cilat janë të gjitha këto komponenta në këtë formullë komplekse, e cilat e determinojnë rrugtimin e degës edhe rrugtimin e Partisë Demokratike të Kosovës. Prandaj, kemi arë në një moment, kur populli thot, kur kerri thehet, gjindën në rrugë. A u thy kerre? Edhe, po është thy, në Partinë Demokratike është thy, sepse mesazhi tash është shumë i qartë, që ka ardhur për qytetarisë, duhet me ullë, ftoft, me bo analizë të thukt, edhe me i po, cilat janë të zgjetunat, cilat duhet jenë rekomandimet për me dalë prej kësaj gjendje. Mendoj që është koha e duhur dhe Partia Demokratike mund të kthjellet shpejt, sepse rruga të cilën po e bën nuk është rruga e duhur. Tash praktikisht lakoria ka fillu me radhë, nëse nuk ndërmorim diçka me stopu këtë trend negativ edhe me shku në rritje, parti nuk e presin ditë mira. Pse këto vota atëherë kondorjosh? Është në Kosovë, siç po e shihni, populli ka votu, qytetarët kanë votu në shumicë për me i dënu qeverisjet. Mirë, po kështu nuk ka ndonë në disa komuna, e kemi rastin e shtimes, kur Naimi Ismaili vjen nga PDK-ja, vazhdon me mandatin e tretë. Kemi rastin gjithashtu të komunave tjera që udhëhiqen nga LDK-ja në Podujev, në Fushë Kosovë, edhe PDK-ja ka komuna tjera, do më thënë ka komuna të cilat kanë vazhdu me gjithatë në mandatin e tretë. Unë mendoj kush do tjetër, Naimi Ismaili s'ka mujt me zhvillu ekonomi. Këto jam i sigurt. Do më thënë e ka gjendë sociale të familjeve njësoj sikur se në Gjilan. Po mendoj që e ka rujt mjeshtresht komunikimin me lagjet, e ka strukturën e mirë, e ka rjetizimin e mirë, sepse qytetarët duan me ju qenë aty në pranë. Edhe atëherë kur kanë... Kjo përvjen që jo nuk e paske pas këtë tretë. E thash që partia në Gjilan e ka humbë komunikimin për 2-3 vitet e fundit me lagjet, me familjet, me rjetin, struktura e ka humbë atë komunikim, kështu që kjo është shpërblim këtë mënyrë. A jeni që i shqetësum me që ma nuk jeni kryetar komune, apo po njëni në rahat? Jo, nuk jam i shqetësum. S'pari të them që une kur e kom marrë këtë detyrë, kur jam kandidu në vitin 2007, jam kandidu për ta sjell Partinë Demokratike të Kosovës në qeverisje, sepse kam besu në kapacitetet e saj, në njëtin e saj, për ta ndru komunën. Edhe në vitin 2009 gjithashtu, me ma pak vullnet bile jam kandidu, po sido që tjetë kryon rrethonat. Dhe unë jam krenar me punën që e kemi bo, ka ndrime shumë të mëdha në Gjilan, komuna funksionon mrekullueshëm, administrata funksionon jashtëzakonisht mirë, kemi investime gjithashtu. Cilat janë problemet dhe sfidat që e presin kryetarin e ri zgjedhur në komunën e Gjilanit, dhe cilat janë problemet që i preokupojnë gjithashtu qytetarët komunës së Gjilanit? S'parit ju them që kryetari i ardhshëm e merr Gjilanin në gjendje jashtëzakonisht pakrahasimisht më të mirë se sa që e kom gjetur. Unë e kom gjetur në Balt, e kom gjetur në Terr, e kom gjetur në konflikte. Mirë, po edhe ata thonë për juve ndoshta kështu, ku do ta marrin tash? Jo, thonë katuni që shifet kallauz nuk don. Te ne nuk ka konflikte, o ka një klimë e mrekullueshme politike, një klimë e mrekullueshme e marrëdhënieve ndërnjerëzore, ndëretnike, ndërfetare. Nuk ka njeri në këtë komunë i cili lëshëm nuk komunikon me së i cilin. Dhe për me ndërtu këtë klimë ka qënda shumë mundi. Çfarë do të bënë Qemal Mustafa? A do të qëndronin në Gjilan, apo ku? Unë jam këtu ka 2 vite ma shumë, që banoj këtu. Kështu që unë do të vazhdoj me banu në Gjilan. Unë jam njeri i përpjekjeve, unë nuk mund të rrisë gjatë ditës. Nuk mundem një ditë me e qu kotë. Kështu që unë do të punoj për partinë, do të punoj për komunën, do të mundohemi me regullu shumë çka në parti. Në degën në Gjilan? Po, natyrisht, degën në Gjilan dhe unë shumë shpresoj edhe në Rafsh Kosove, edhe në nivel nacional, do të rregullohet partia, sepse diçka e pak ma shumë nuk është i shumit, edhe do të vazhdojmë me punu për komunën. Na nuk na njerëzit e thjesht të kësaj komune, njerëzit e përkushtuar, nuk kemi rrugdalje tjetër. Na duhet të punojmë për ditë për këtë komunë, për shtetin e Kosovës, sepse është
i vetmi i cili ka më na shërby dhe na shërben neve. Nuk ka garant tjetër. Nëse nuk e ndërtojmë një shtet funksional, ligjor, i cili më të vërtet na garanton siguri fizike, siguri materiale, siguri të perspektivës, se i cilit prej nesh, na nuk kemi bën ndonjë gjë. Zoti Mustafa, faleminderit shumë. Shikues nderuar, tash ju lë me kandidatin apo kryetarin e deri tashëm të komunës së Novobërdës, Bajrosh Emeri. Zoti Emeri, mirë se erdhët. Çu shpondeni sot? Po në fakt themi i relaksuar për arsye se u përfundoi një fushatë zgjedhore. Natyrisht pak i shqetësuar për këtë situatë çfarë ndodhi këtyre ditëve në Novobërdë, sidomos gjatë procesit zgjedhor, por mirë. A keni lehtësim apo dhimbje për disfatin e Novobërdës kur dihet që kjo komunë është vështirë me u menaxhu edhe për buxhetin që e ka? Sa i përket meje personalisht, them e kam një lehtësim. Për arsye se unë edhe ashtu nuk kam pas ndërmend më të kandidoj. Mirë po, të e pas për arsye situatët se çfarë kemi, ndi dhimbje, për arsye se 6 vite të rënda kanë qenë për mu për ta sjellë komunën në atë nivel, se edhe sa i përket investimeve, edhe sa i përket performancës, dhe unë kam shumë dyshim që kjo çfarë unë kam ndërtu gjatë tyre 6 viteve së bashku me qeverinë komunale do të vazhdoj kështu, apo ndoshta unë kam dyshimet e mia se dikush po dëshiron me kthim rrapa. Pse nuk fitut, zoti Emeri? Ne jemi total, si shqiptar, jemi dikon rreth 3000 votues. Nuk kemi më shumë, as më pak. Por numri jon i qytetarëve tonë, fakt, votuesve tonë është shumë që jetojnë në shtetet e perëndimit, do thotë mërgjimtarët tonë, të cilët unë ju kam bërë ftesë që të vinë, por natyrisht ka qenë vështirë për ta, sepse nuk është sezon e pushimeve tani, për të ardhur dhe për të përgjigjur ftesës sime. A nuk patët përkraje, keni kërku përkraje edhe nga niveli qendror për këtë punë? A ju ka përkrah fillimisht partia juaj, LDK? Fillimisht më duhet të them diçka që unë natyrisht nuk jam kundër që një kryetar komune të jetë nga komuniteti serb në komunën Novobërdë, sepse do dalë shumë diskriminues. Ne jemi qytetarë të komunës dhe natyrisht secili prej neve ka drejt të kandidojë dhe të fitojë. Mirë po, mënyra se si është bërë kjo fitore, unë mendoj që nuk ka qenë në rregull, nuk ka qenë demokratike, sepse janë përdorur të gjitha mjetet për të ardhur te fitoria e tyre. Ju keni xhiruar në ditën e zgjedhjeve disa kamione për Novobërdë, apo ne tregoni sakt çka ka ndodhur me këta kamion? Po ne e morëm këtë informatë të shtunën pas dite, se disa kamion po shpërndajnë material ndërtimor në për qytetarë serb. Natyrisht ishte shqetësuese, por ishim të pafuqishëm të bëjmë diçka në këtë drejtim. Por kur kjo filloi të përsëritet ditën e diel, unë personalisht duke kalu me automjetin tim, i pash 2 kamionat të cilët ishin të parkuar, unë dalë aty, rreth orës 10 kur ju kam ftuar edhe juve, dhe i pyeta ata punëtor, na treguan se janë punëtor të kësaj kompanie dhe shpërndajnë material me urdhër të Ministrisë për Komunitet dhe Kthim në për qytetarë serb. Njoftova juve, i njoftova policinë, mjetet e informimit që të vinë në vend ngjarje të ta shohin se çfarë po ndodh në Novobërdë në ditën e zgjedhjeve, se si ministrat e qeverisë tonë nga komuniteti serb mundohen me çdo kusht të thotë ta ndihmojnë kundër kandidatin tim që të vjen me çdo kusht deri te fitoria. Mirë, shikues nderuar, vetëm qartësoj, unë kam kontaktuar Bajram Gashani, drejtori i kompanisë ndërtimore Altrade. Ai ka thënë gazetës Jeta në Kosovë gjithashtu se shpërndarja e materialit ndërtimor derivon nga kontratat të cilën e kanë lidhur me Ministrinë për Kthim dhe Komunitete. Dhe përgjigja ka qenë, shpërndarja ka qenë e paraportë të bëhet me datat 27, 28 dhe 29 nëntor. Megjithatë, me 28 nëntori ishte festë shtetërore, ne nuk punuam, andaj shpërndarja vazhdoi edhe në ditët në vijim, ka thonë Gashani. Ndërkohë, pas këtij reagimi që ju e keni bën, ne kemi kontaktuar dhe Ministrinë për Kthim dhe Komunitete, ndërkohë që ministri Dalibor Jevtić na ka thonë që personalisht nuk është marrë me këtë çështje sepse është çështje administrative, por ka menduar gjithashtu që kjo nuk është dashur të ndodhë në ditën e zgjedhjeve. Domethënë zyrtarisht kompania, zoti Ymeri, po na thotë që kam pushuar me 28 nëntor, ndërkohë që ministri për Kthim dhe Komunitete ka thënë që kjo nuk është mirë që ka ndodhur, por ai nuk e ka ditë fare. U s'kam koment, tash këtë drejtim më tepër për arsye se edhe kompania shqiptare është dashur me ditë që ka heshtje zgjedhore dhe ka fushat zgjedhore dhe ka ditë zgjedhjeve dhe nuk është dashur këta me bo kësa forme. A ju ka ndihmu partia juaj dhe sa buxhet ju ka ndalë LDK-ja për këtë fushat në komunën e Novobërdës? Po, gjithsejt ishte, unë e thash edhe më herët kur biseduam, 21 vendvotime me 2 vendvotime rezervë themi, apo 2 komisionerë që kemi pasë rezervë, gjithsejt 23, ne kemi marrë gjithsejt nga 20 euro për secilin vëzhgues,
që i bjen dikon rreth 460 euro dhe 308 euro që na kanë taku për ushqim për këta vëzhgues. E gjithë kjo është pra 768 euro që ne kemi marrë nga Lidhja Demokratike e Kosovës për këtë proces zgjedhor. Tash nuk do të jeni kryetar komune. Çka do të bëj Barosh Ymeri tash tutje? A do të qëndroni në Vëbërd apo do të vini në Prishtinë? Unë jam shumë i relaksuar. E kuptoj situatën çfarë është, nuk kam mund të bëj më tepër. Kam bërë maksimumin e maksimumit. Do thotë ka marrë shumë përkraje të fuqishme për qytetarëve shqiptarë. 92% të votave të shqiptarëve i ka marrë në rundin e parë. Edhe pse i kam pasën edhe 3 kundërkandidat. Kjo më ka obligu që unë të jem pranë qytetarëve të mi gjithmonë ashtu siç kam qenë prej vitit 1993 dhe do të jem aty. Unë jam antar i kuvendit për momentin dhe nëse duhet më sakrifiku unë të jem antar i kuvendit, do të qëndroj antar i kuvendit për 4 vite për të dhënë kontributin tim vetëm për të mirën e qytetarëve të mi. Nuk dal nga aty. Asnjëherë vetëm e kam qëllimin që kam pas gjithmonë, qëllimin e mirë për qytetarët e mi. Shikoj nderuar, jemi tash së bashku me kryetarin e deri tashëm të Gjakovës, me zotin Pal Lekaj nga AK. Mirëmbrëma zoti Lekaj, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesë. Çka ndodhi kësaj here? Pse humbët? Sa i përket humbjes time në Gjakovë, janë qytetarët që kanë vendosur kështu, është një diferencë shumë e vogël. Paleka dhe Alanca nuk ka humbur në Gjakovë, ne do të vazhdojmë rrugën tonë, të mirën e Gjakovës, të mirën e vendit, sepse kështu jemi krijuar, mirë po kom pranuar edhe mendimin ndryshe qytetarëve të komunës së Gjakovës. Por ajo që mbetet, unë do t'jem kujdestar i qeverisjes lokale dhe mund të them që jo me 2 sy, por me 4 kësaj here. Pas 2 mandateve kësaj radhe nuk ja dolet. A keni bë analiza? Pse? Çka nuk funksionoi? Keni të drejtë, dikush e thot nga analistët që qenurit 2 mandate në pushtet konsumohesh, që nuk është e vërtet, nëse mirët përëndimi që është një shembull i mirë i qeverisjev, nëse e marrë kryetarin e Vjenës, është që 18 vite, i Torinës 21 vite, e shumë qendra tjera që nuk do thotë që të qenurit në pushtet mund të mos t'i kontribuosh për shumë mandate. Mirë po tek ne në Ballkan, sidomos të vendet e varfura, është e vërtet që ndoshta pamundësia e zhvillimit ekonomik dhe e shtylla buxhetore vije tek edhe që qytetarët e dojnë ndryshimin, sepse me keqardhje them, ndoshta në këtë drejtim e marr shembullin e Gjakovës, ne në 2007 kemi bërë një përmirësim të situatës dhe në 2009 po ashtu, mirë po jo në përmasa që kanë dashur qytetarët. Dhe unë them që me që vijat buxhetore kanë qenë mjaft të varfura, por kemi bërë atë që duhet me bërë dhe nuk kemi mundur që t'i plotësojmë gjitha kërkesat e qytetarëve. Dhe për këtë ndoshta është dashur dhe mendoj që qytetarët kanë menduar kështu. A nuk ishit mirë të organizuar kësaj radhe, se kundër kandidate kishin zonja akusare e Lila edhe në zgjedhjet e fundit lokale, mirë po kësaj radhe nuk ja dolet. Ku është problemi, zoti Lekaj? A është te qeverisja, apo që qytetarët vlerësuan se duhet pas ndryshime në Gjakov, apo partia Dega nuk ka punu shumë edhe jo me qytetarë për bindur ata për t'ju votuar? Sa i përket organizimit të subjektit Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ne kemi qenë të përgatitur, por në rundin e parë t'jeni të bindur që ndoshta kemi qenë ma komod, tu mendu që ne do të fitojmë bindshëm edhe në rundin e parë, që ndoshta kjo na ka shkaktuar bukër të lashe, që në rundin e dytë ne ndoshta jemi kfjellur, por me një vonesë. Por, unë mendoj që... e kështë pritur që do të fitoni pa probleme? Pritur që do të fitoj pa probleme, duke u nisur nga puna, nga vlerësimi qytetarëve, nga kontakte që kom pas me qytetarët. Mirë po, nëse e shifni diferencën mes me dhe kundër kandidatës, janë dikun 2300 vota. Mirë, analiza ju e sakt. Pse ju humbët? A keni marrë një vlerësim
për me pase ku qëndron problemi. Edhe gjithashtu, a keni diskutuar në nivel qendror edhe me zotin Ramosh Haradinaj, sepse Gjakova dhe Peja, dy komunat mëdha, bastione të AK-s deri tash, kësaj radhe kaluan në parti tjera. Keni të drejt, unë kom kontaktuar në vazhdimsi me liderin tonë, zotin Haradinaj, kemi pas edhe takime të bollshme, kemi analizuar, nuk është çështja e zotit Haradinaj që nuk është angazhuar, që më të vërtet në Gjakov dhe në këto komuna ka dhënë gjithçka nga vetja sa i përket organizimit, mesazheve të qarta. A keni pas buxhet ndomë për fushat zgjedhore? Jo, ne nuk kemi pas sa i përket komunës së Gjakovës dhe në përgjithësi partive politike, ata marrin një fond, mirë po që shkon në administrat, por sa i përket përkrahjes së fushatës, ju e dini që ka munguar lideri jonë shumë vite dhe ndoshta edhe kjo është si pasojë e këtyre humbjeve, por me që ne ju e dini që sa i përket nivelit qendror në këto komuna kemi pas një mbështetje shumë vogël që ndoshta edhe këto na kanë atakuar. E sidomos e them në Gjakov, asnjë mbështetje për post grandi qeveritar që është e ligjshme dhe nuk kanë mund të devijojnë për post në 300.000 euro që i kanë ndaje për investime kapitale edhe ata me vonesën më madhe të mundshme, tjetër nuk kom pas mbështetje. Dhe kjo ka ndikuar që ndoshta edhe qytetarët të mendojnë që nuk kemi mundur që t'i kryjmë gjitha projektet, por unë shpresoj dhe mendoj që qytetarët çdo herë kanë të drejtë dhe unë i falenderoj gjithë ata 23.500 votues që më kanë votuar, e sidomos diasporën që kanë ardhur 2.000 kilometër vetëm për të mbështetur. Po nuk unë e falenderoj edhe liderin Haradinaj që me të vërtet ka qenë i gatshëm të kontriboj dhe e ka bërë atë më të mirën të mundshme. Mirë, po gjithashtu zoti Haradinaj ka thënë se do të bën analiza për të parë se pse këto dy komuna të mëdha të rëndësishme, Gjakova dhe Peja, humbën. Ju e dini që 4 vite është bërë fushat e egër, fushat negative për këto dy komuna, është përmend haraçi që nuk është e vërtet, është përmend letë ndërtimit, do thotë që kanë qenë në bazë të kontakteve apo misisë, që nuk është e vërtet. A nuk është ashtu ky perceptim? A nuk e thatë ju verzionin tjetër se nuk është ashtu? E kom thonë dhe ju e dini që sikur t'ishte kon ashtu, ndoshta diferenca mes meje dhe zonës Kusare Lila kishte me qenë shumë më e madhe, por është dikun 2% që mendoj që ne jemi fitues moral dhe unë do të vazhdoj të jem prap punoj për Gjakovën dhe për vendin në përgjithësi. Cili është problemi kryesor për banorët e komunës së Gjakovës dhe për kryetarin e re të Gjakovës, zonjën Kusari Lila, që do të mirret gjatë mandatit 4 vjeçar? Problemi kryesor i zonës Kusari Lila do të jetë zhvillimi ekonomik lokal, do të jetë vendet e reja të punës, punësimi, që ka premtuar mjaft, e sidomos unë e njeva një deklarat të zonës Kusari Lila, që me njëheri do shpalli konkurs për zonën industriale, por janë disa procedura që merr kohë dikun 1 vjet e gjys, po ashtu ndëgjova që ka shumë halle sa i përket ndërmarrjeve të mëdha, nuk qeverisin nga komuna e Gjakovës, nuk mund të renovoj objekte që nuk janë në pronësi të komunës së Gjakovës, por janë ato që ajo mund t'i thotë, unë nuk do të mirë me sa i përket qeverisjes lokale dhe mendimit saj, por çdo herë do t'jem edhe vlerësues i mirë i punës mirë, që do t'i gëzohem edhe unë si qytetar, por do t'jem edhe kritikues i gjitha dukurive negative që do të ndodhin për këto 4 vite. Tash e tutje, zoti Palekaj, ku do t'jetë? Me çka do të mirën pasi që nuk jeni kryetari i komunës? Pasi që zyrtarisht ta merr zonja Kusari Lila mandatin. Tani ju tregoj, unë do të jem në Gjakov, në vazhdimsi, do të jem opozit që do të përcjelli në vazhdimsi për çdo ditë
punën e qeverisës lokale dhe nuk do t'jem aj si kur Mimoza në 2009 që e ka thonë Gjakov do t'jem këtu dhe pas një muje dihet ku ka frekuentue. Mirë, po është këthy, zonja Kusari Lila është këthy tash Gjakov. Pas 4 vite, por unë do t'jem në vazhdimsi me qytetarët pa marrë parasysh edhe mendimin ndryshëm ato vende ku unë do t'i takoj dhe do t'jem me elektoratin për çdo javë, do të komunikoj me ta dhe do t'i falemnderoj, por t'jeni të bindur që tani unë synoj, nuk em shefi, që synoj lartësitë dhe mendoj që këtë do të shohim në zgjedhjet parlamentare. Do të thotë mund t'ju shohim në Prishtinë? Me siguri që në zgjedhjet parlamentare po. Faleminderit shumë. Tash shikues nderuar, të shohim se çfarë ka për të thënë kandidati apo kryetari deri tashëm i komunës së Ferizajt, zotri Agem Alio. Ta shohim. Zotri Agem Alio, mirë se erdhën në Jeta në Kosovë. Mirë se Jeta. Çka ndodhi kësaj radhe? Pse humbët? Unë mendoj se kjo do duhet të dalë nga një analizë që do e bëjmë. Sigurisht se do e bëjmë me kryesinë e degës Partisë Demokratike dhe me shtabin zgjedhor të Partisë Demokratike Dega në Ferizaj. Mirë po, ju keni qenë sigurt në Ferizaj dhe partia Dega në Ferizaj, mirë po edhe qendra që jo do të rizgjidheni. A keni bo brenda këtyre ditëve ndonjë analizë? Çka ndodhi? Pse u përmbës rezultati kundër jush? Gjithmonë garën dy rezultatet, por ne vërtet kemi besuar se do fitojmë dhe besimin e fitore kemi pasur në bazë të vlerësimit të punëve që ne kemi bërë, kemi bërë një punë shumë të admirueshme në qytetin e Ferizajt, për faktin se Ferizaj është një ndër qytetet që ka ndryshuar më së shumti në Republikën e Kosovës dhe ne kemi pritur një vlerësim më të madh. Në fakt, unë respektoj vlerësimin që kanë bërë qytetarët sepse ka qenë një vlerësim që është shënuar me një rezultat që asnjëherë nuk ka shënuar Partia Demokratike në Ferizaj, sepse kemi fituar 22.000 vota, sigurisht se me votat e fundit që do të nëmbrojnë do të kaloj numrin për 22 dhe të marrësh një mbështetje kaq të madhe qytetare është një vlerësim për punën, po ja që u dashte edhe pak më shumë vlerësim dhe besim nga qytetarët për të fituar krejtësisht garën, por ne kemi besuar se me punën dhe angazhimin që kemi bërë për shtetin e Ferizajt, me qeverisjen transparente, efikase, efektive, me tolerancë zero ndaj korrupsionit, ne kemi besuar se do të fitojmë fuqishëm, por sigurisht se kanë ndikuar edhe rezultatet në komuna tjera dhe u krijuar një frymë që duhet të ndrohen pushtetet komunale dhe kësaj fryme nuk mundi të rezistojë edhe komuna e Ferizajt dhe ndodhi ndryshimi. Thjesht nuk po më tregoni analizën e juaj. A keni pritë realisht, edhe ç'është po ndihni sot? A jeni të shqetësuar apo e keni të kalu? Jo, absolutisht, unë edhe në momentet e para kur i kam marrë rezultatet, i kam marrë shumë mënyrë të relaksuar, sepse unë në radhë parë e kam vlerësuar mbështetjen që kam marrë nga qytetarët dhe tash e vlerësoj shumë sepse ka qenë një mbështetje e fuqishme, po edhe pas rezultateve preliminare, po ashtu kam marrë shumë telefonata, shumë inkurajime nga qytetarët të cilët e kanë vlerësuar punën dhe angazhimin tim. Mirë, po ajo që unë e thash se është kriju një frymë, është kriju pas raundit të parë, domethënë mes raundit të parë dhe balotazhit u kriju një frymë se duhet të bërë ndryrimet nëpër pushtetit, respektivisht të kryetarëve të komunave nëpër komunat kryesore dhe ajo ndodhi edhe në shumicën e komunave, përjashtimisht Prizrenin. Ndërsa unë nihem jashtëzakonisht i relaksuar sepse mbi të gjitha unë krenohem me punën që kam bërë për një kohë shumë të shkurtër, për një kohë për 17 muaj kam bërë një punë e cila është vlerësuar nga qytetarët dhe që edhe sot të vlerësohet nga qytetarët, përkundër faktit që nuk më kanë votuar, unë e shoh se edhe ata që s'më kanë votuar e vlerësojnë një punë të tillë dhe një angazhim timin gjatë këtyre muajve. A nuk ju votuan për shkak të qeverisës, dobët keqen në Ferizaj? Unë thash që sigurisht se analiza e vërtet do dalë pas asaj që do bëjmë si kryesi e Degës dhe si Parti Demokratike në Ferizaj, por gjithçka mund të ketë ndikuar nga pak, por ajo që është esenciale për të teksuar është se ne kemi bërë një punë shumë të mirë dhe një punë e cila është vlerësuar jo vetëm nga qytetarët e Ferizajt, po edhe nga qytetarët e tjerë të Republikës Kosovës, sepse Ferizaj është qyteti që ka ndryshuar më shumë në Republikën e Kosovës, fal investimeve, fal projekteve dhe mbi të gjitha fal menaxhimit të mirë financiar dhe efikasitetit dhe efektivitetit të punës tonë. Ndërsa sa i përket asaj se si u fituan nga të tjerët, është në fakt një koalicion për gjitha partive të tjera politike, ndërsa unë kisha koalicionin me qytetarë, por jam shumë i lumtur që kam marrë një mbështetje nga qytetarët në këtë sasi të votave.
E pse atëherë po mendoni që qytetarët e Ferizajt votuan kundër kësaj radhe që ju të mos vazhdoni të qeverisni me komunën, për arsye që ju nuk kishit përgatitur apo ju nuk kishit komunikuar me qytetarët mjaftueshëm gjatë kësaj periudhe? Ne na vdash vetëm edhe pak, sepse diferenca ka qenë shumë e vogël, përkundër faktit që ne nuk kemi pasur koalicion, diferenca ka qenë shumë e vogël dhe na ka dashur shumë pak për ta fituar garën. Dhe kjo është një vlerësim që unë po e bëj vazhdimisht, kemi pasur mbështetje qytetare, po na vdash vetëm edhe pak dhe ajo pak mungoi, kështu që ne tash kemi humbur garën për kryetar komunë. Pas humbjes suaj, a ja keni uruar, a keni kontaktuar kundër kandidatin tuaj, zotin Sfarqa? Po, para orës 9, domethënë pa përfunduar edhe gjitha rezultatet, unë ja kam uruar sepse kam parë trendin e votave që është duke shkuar në favor të tij dhe unë i kam telefonuar dhe kam uruar dhe edhe sot është shfrytëzoj rastin të uroj zgjedhjen për kryetar komunë dhe të uroj më të mirat për shtetin e Ferizajt, të vazhdoj me projektet e mëdha që kanë nisur në komunën e Ferizajt, sepse do të ketë mundësinë që edhe për 2 vite të zhvilloj projektet që ne kemi nisur, sepse janë investime shumë milion që në komunën e Ferizajt, siç është ajo me 2 hyrje dalje të qytetit Ferizajt, ajo nga drejtimi i Prishtinës dhe nga drejtimi i Shtimës, të cilat do të jenë me 4 kursi dhe të cilat ne kemi filluar si vjet, dhe po ashtu është edhe projekti më madhor për komunën e Ferizajt të spitali i qytetit e Ferizajt, i cili është tenderuar dhe është në përfundim me sipër procedura dhe unë uroj që kryetari i ri të përfundojë, sepse mbi të gjitha qëllimi është që të përfitojnë qytetarët e Ferizajt dhe me këtë projekt është një përfitim shumë i madh i qytetarëve të komunës së Ferizajt. Gjatë kohës së fushatës zgjedhore, jo vetëm kryeministri, por edhe ministrat dhe niveli qendror i Partisë Demokratike ishte shumë i pranishëm në komunën e Ferizajt, duke dhënë premtime të milionave për realizimin e qeverisë suaj. A nuk shkoi mirë kësaj radhe përkundër këtyre premtimeve? Në fakt ato edhe janë duke u realizuar. Unë vetëm sa përmenda disa nga ato projekte milionçe të cilat janë të mbështetura nga qeveria e Republikës Kosovës dhe të cilat do realizohen në komunën e Ferizajt. Shumë prej tyre janë edhe pjesë e buxhetit tashmë të miratuar nga Kuvendi i Republikës Kosovës dhe kjo tregon se qeveria ka qenë, është dhe mbetet e përkushtuar për investime në komunën e Ferizajt. A besoni ju që këto investime do të ndodhen dhe premtimet që i ka dhënë kryeministri kanë me vazhdu edhe në relacionin tash kur është do të jetë kryetari i ri nga LDK-ja? Absolutisht do të vazhdojnë, sepse edhe ne do të përkujdesemi që të vazhdojnë, sepse Ferizaj është i të gjithëve, pavarësisht roleve që mund të kemi, pozita apo opozitë, mbi të gjitha qyteti është i yni dhe qytetarët e Ferizajt meritojnë që pavarësisht pozicioneve që kemi të përkujdesimi që të bëjmë më të mirën për Ferizajin dhe ne me kontaktet, komunikimin që do kemi me qeverinë e Republikës Kosovës, jo vetëm që do jemi garancia se ato do bëhen, por ne do të mundohemi të shtojmë edhe më shumë grante dhe projekte që të realizohen në komunën e Ferizajt, sepse dëshirojmë ta realizojmë atë që edhe kemi thënë, Ferizaj kryeqendër ekonomike, politike, kulturore dhe sportive. Ku do të jeni? Çka do të bëjë Agemaliu në të ardhmen? Agemaliu do të jetë pranë familjes së tij, sigurisht se politika është diçka që të le anash familjen, shokët, miqt, por edhe aktivitete të tjera. Unë kam qenë njëri që kam qenë shumë i përkushtuar në familje, me shokë, me miq, por edhe me aktivitete të ndryshme kulturore dhe sportive, dhe tash sigurisht se do të kem mundësinë të jem më afër edhe familjes, edhe miqve, por edhe më afër aktiviteteve kulturore dhe sportive. Zot Aliu, faleminderit shumë. Faleminderit jush, ishte kënaqësi. Shikos nderuar, në vazhdim ju lë me kandidatin apo kryetarin e deri tashëm të komunës së Obiliqit, Mehmet Krasniqi. Zoti Mehmet Krasniqi, mirë se erdhët në Jeta në Kosovë. Mirë se gjej, faleminderit. Ju ishit sigurt për fitore gjatë fushatës edhe raundi dytë. Çka ndodhi? Pse nuk fitut? Thënë të drejtën, e kam pas një siguri që do ta përfundoj garën si pari, do të si fitu si radhës, nga se arsyet kanë qenë të shumta që të ndodhë kjo. Tash, megjithatë kjo është një proces demokratik, politik, që jo çdo herë realizohen parashikimit, po pse unë nuk kam fitu, janë disa faktorë që ne si parti jemi përpjek me i identifiku në radhë parë, cilat kanë ndodhë, dhe elementare, apo më e rëndësishme është ajo që duket që ka ndodhë një koalicionim sheft i partive cilat në rundën e parë kanë humbë garën dhe kanë lidhë koalicion të msheft me kandidatin e rival që kanë pas, dhe atë nja 2-3 ditë para se të mbahet rundi i dytë, tash kanë dalë elementet e kësaj marrëveshjeje. Do të thotë një nga arsyet mund të ketë qenë kjo, dhe një nga arsyet është pse unë s'kam fitu, është fakti që unë nuk kam guxuar mi premtu 3.500 apo 4.000 vende pune. Çdo familje, komunën tonë është premtuar një vend pune.
Unë s'kam guxu me premtu me 10 drejtora komunal nga se s'ka aq vendet punës. Unë s'kam guxu me premtu vena në arsim pa numërt, unë s'kam guxu me premtu benefite apo përfitimet natyrave nga ma të ndryshmet për qytetarët, nga se kam qenë i vetëdijshëm që mundësitë reale të komunës janë të vogla dhe jam sjell konform saj. E tash situata reale edhe ekonomike në nivel vendit, po veçanërisht komunën tonë, që është bajagi e rëndë, duket që kanë ndikuar që qytetarët të besojnë në këtë. Çka ndodhi kësaj radhe në Obileq, ku dihet që ka qenë një bastion, e humbët këtë bastionin, a është më tash bastion e LDK-s Obiliqi? Unë në bazë dhënave që kemi, bazë rezultateve individualisht si parti politike, jemi më të fuqishmit dhe kemi vota më shumë se kur do herë. Do të thotë LDK në Obiliq ka ngritje më të madhe në nivel votimit edhe për asamblenë komunale edhe për kandidatën për kryetar komune. Megjithatë, ky koalicioni më shef ka bët veten. Unë du me besu që Obiliqi ka probleme të rënda, dhe vërtet i ka, ndoshta është komuna më specifike në nivel vendit, dhe këto probleme nuk mund zgjidhen brenda natës. Dhe premtimi që do t'i zgjidhin brenda natës, sikur ka kriju një opinion të caktuar, shpresë të rrejshme që hajde ndoshta zgjidhen brenda natës. Dhe unë jam i vetëdijshëm që kjo nuk do të ndodhë, do të vetëdijsohen edhe qytetarët shumë shpejt që kjo nuk do të ndodhë, unë mbase edhe ja të vetëdijsum qysh tani, nga se mundësitë reale janë të tilla dhe është një handicap shumë i madh nga se unë konsideroj që një ramje e tilla aleancës në nivel vendit, kudo praktikisht një parti duket të jetë pranë shuarjes. Po jo, në nivel vendi aleanca është e treta. Në nivel vendi aleanca është e treta. Ka të humbura komunat kryesore të vetat. Po në në tjetër që ka edhe LDK-ja për shembull ka humb Prishtinën, Kamenicën, Obiliqin. Ka ndonë komunat të fituara dhe qytetet kryesore të vendit, po hiç Prishtinës. Mirë, unë kam marrë në Obiliq më ju pyet pse ju humbët. Çfarë është analiza e LDK-s, degës së LDK-s në Obiliq? Pos aspekteve që i thash, është një propagandë e egër në teren që u bë, që nuk është dashur të ndodhë, për dallim nga ne që kemi qenë vërtet shumë konkret në premtime dhe në propagandë, ka qenë një propagandë tjetër që është përpjek që udhëheqja aktuale mu akuzu në aspekte shumë të rënda që ka të bëjmë me aspekte të patriotizmit apo atë dashurisë, vërtet është e çuditshme se si në çmos kanë shku në nivele të tilla me dëvar cedesh, me dëvar pralla. Garë zgjedhore. Garë zgjedhore, nuk është kjo garë zgjedhore, nuk ka qenë garë zgjedhore? Gara zgjedhore do të zhvillohet në parametra të një fushate normale, jo me fyrje dhe jo me konstruksione dhe insinuata që vërtet kanë qenë të rënda dhe unë i kom përjetuar shumë rënd. Megjithatë, prapë them, unë jam një institucionalist i fuqishëm, unë kundër kandidatit tim kryetari tashëm komunës, ja kam bë përpjekje me arru, 2 herë kam ftuar në telefon, nuk e ka hap telefonin, i kam shkruar SMS, edhe SMS nuk e ka kthy. Unë shfrytëzorasin edhe nëpërmjet medias ju t'ja uroj, sigurisht që do të kem rast një ditë ta pim një kafe dhe t'ja uroj. Fundja ky është proces demokratik, po ju pyetët për aspektet që unë mendoj cilat kanë qenë i përmenda ndryshe, unë procesin demokratik edhe ndrymën e pushtetit nuk e kontestoj, unë uroj që ky zotëri të ketë sukses dhe uroj që qytetarët të ndahen të kënaqen me qeverisën e tij. Çka ndodhi kësaj radhe në Prishtinë dhe Obiliq, kur dihet që dy qytete afër, mirë po kështu nuk ndodhe në Podujev dhe fushë Kosovë. Këti bastioneve që kësaj radhe i humbi LDK-ja Obiliqin dhe Prishtinën, ju bashkangjet edhe Kamenica. Çka ndodhe? A keni bë analizat mbrëmshme me po se çka ndodhi kësaj radhe që nuk morët votat mjaftueshme për të vazhduar? Unë mendoj që analizën për sukses të LDK-s në nivel vendit i bën kryesia, do të organi kompetent, dhe s'është e imja të merrem me të. Unë e di që LDK-ja ka dalë fituese më e madhe këtyre zgjedhjeve, nga se kemi rritje të jashtëzakonshme në nivel të vendit, janë kthy qytetet kryesore të vendit, dhe kjo humbja e Prishtinës është, unë kujtoj për faktin që është diferenca jashtëzakonisht e vogël dhe për faktin që është një specifik e ardhes së një kandidati, unë besoj që kjo do të kthehet shumë shpejt dhe jemi shumë sigurt që këto janë parakushte të sigurta të një përgatitje të madhe të LDK-s që do të ndodhë një kthim i madh në zgjedhjet nacionale që do të ndodhin vitin arsh. A kishit përkrajet mjaftueshme nga LDK-ja qendra për me fitu në kësaj radhe në Obiliq? A keni pas sa buxhet keni pas për fushat zgjedhore? Unë mendoj që ka pas një përkrahje të caktuar, po për me qenë korrekt,
përkraja në rastet të tilla do të jetë më e madhe dhe më e fuqishme, ndërsa përkraja financiare nuk kemi pas. Çka do të bëni? Me çka do të mirët, zoti Krasniqi, do të qëndroni në Bileq, do të inkuadroni në Prishtinë, në parti, apo? Me thonë të drejtën, unë ende se kam bë pranim dorëzimin e detyrës dhe do të ulem, do të analizoj shtruar këtë çështje në radhë parë fillimisht me familjen time, me shokët dhe me miqt. Unë di që pavarësisht cili do të jetë qëndrimi jam personal, e di që Lodikoja në Bileq do të kthehet në mënyrë triumfale shumë shpejt. Do të kthehet fiktivisht, unë besoj që brenda 3-4 muajve ky opinion i Bileqit ka me vlu në kuptim të asaj që ka gabu dhe ka me po gabimin e vet. Kryetari është zgjedhur për 4 vjet. Po, unë e thash fiktivisht. Besoj që u kuptuam. Dhe ai do ta ushtoj mandatin e vet, po qytetari do ta ndjej pushtetin e mirë që ka bë Liga Demokratike e Kosovës gjatë këtyre viteve. Fundja ne do të ulemi, do të bisedojmë, fati jam personal nuk lidhet me proceset, absolutisht. Unë do të jem aty gjithherë aty ku e kërkon qytetari, ku e kërkon e mira përgjithshme, ku kërkon LDK-ja, ku do të jem vazhdimisht një ushtar i saj i rregullt, për dallim nga dëshok miqeve që kanë dezertuar dhe tash manipulojnë me parti tjera. Thjesht unë jam ushtar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, kam jetë, qoftë edhe më nivelin më të thjesht mund shumë fjalës. Faleminderit shumë, zotë Krasniqi. Ishte kënaqësi, faleminderit ju. Shikoj të nderuar, ishte kjo e tëra me kandidatët që kemi intervistuar, kryetarët e deri tashëm, për të parë se çfarë vlerësimesh i japin ata për mënyrën se si kanë humbur në raundën e dytë të zgjedhjeve. Kjo ishte e gjitha që kemi përgatitur për ju sonte. Ndoqët, intervistat me vëzhguesit tonë të zgjedhjeve. Intervistën me Tracy Ann Jacobson, se çka mendon për zgjedhjet tona, dhe intervistat e kolegu tim, Muhamet Urullau, me ish kryetarët e komunave. Deri tajtën e ardhshme, vazhdoni me na shkruani në kallxo.com për të gjitha që mund t'i tregoni e t'i raportoni, sepse ne do të vazhdojmë të hulumtojmë këto rastet juaja. Deri tajtën e ardhshme, natën e mirë.